Sikur se lajmëruam, kemi tani në një komunikim të drejtë për drejtë avokatin Naim Hasani nga Britania e Madhe për të fokusuar për të dhënë më tepër kohë zgjedhjeve, rezultatit të duhet të jenë për qënë sakt të zgjedhjeve në Britani. Avokati, ju përshëndes, mirëse erdhët më SNE. Përshëndetje, faleminderit. Zoti Hasani, cilat janë arsyet që britanikët votuan për laboristët e majt pas 14 vitesh qëndrimin pushtet konservatorëve? Faktikisht, partia konservatore ka që nga vitit 2010 që është në pushtet e padyshim ka që vite, 14 vite duke sunduar pushteti vetë lodh një farë mënyrë, po e dyta janë një numër arsysh pse qytetarë britanik kanë votuar ditën e ndeshme në mënyrë dërmuese kundër qeverisë konservatore. Problemet e qeverisë kanë filluar që nga faktikisht me mosmbajtja e premtime për sa i përket referendumit të vitit 2016 për daljen e Britanisë nga Bashkimi Evropian. 8 vite më pas, qeveria, qytetarët faktikisht britanik nuk kanë parë asnjë benefit, asnjë përfitim nga premtimet që ka dhënë qeveria britanike për masi promovoshe sikur dhe trumbetoshe sikur kishin fituar lirinë nga Bashkimi Evropian, po në të kundërt qytetarët britanik janë penalizuar në mënyrë spektakolare duke u vetë izoluar dhe duke shkaktuar një krizë brenda vetvetes, në krizë të identitetit do thosha, dhe padyshim kanë qenë përpjekjet e kryeministit Boris Johnson, i cili në vitin 2019 fitoi zgjedhjet e përgjithshme parlamentare në premtimit Get Brexit Done, dhe ta mbarojmë Brexit, dhe pastaj vetëm 2 vite mrapa kishte një dështim spektakolar si rezultati Partygate, kur qytetarët britanik gjatë kohës së Covidit që ndoshin të mbyllin brenda, kurse Rishi Sunak dhe Boris Johnson të dy dhe antarë tjetër të qeverisë bëshin party, dhe organizoshin festa brenda Downing Street. Mas largimit të Rishi Sunak, pastaj kemi ardhin në kryet të qeverisë konservatore ishë kryeministren Liz Truss, i cila për paksa nuk shkatroj një shkatroj një katastrofë të jashtëzakonshme ekonomike për Britaninë, dhe ishte kryeministja më e shkurtur vetëm 46 ditë, dhe pasaj erdi Rishi Sunak padyshim gjatë sundimit 2 vjeçar të tij si kryeministër, ka pasur vetëm luftra të brendshme, ka pasur një qeveri dhe antar të kabinetit qeveritar të cilat pjesa më e madhe kanë qenë CSI të jenë më ekstrem, më të djathtë dhe më kundër emigrantëve, dhe padyshim përkeqësimi i gjendjes ekonomike, rritja e norma e të shkashme e norma të interesit pas dështimit të kryeministrës Liz Truss ishin disa nga arsyet kryesore që quan në qytetarët britanik tek dita e djeshme e votimeve, dhe qytetarët kishin 2 vite që prisnin që t'ju vi kjo ditë, dhe ndëshkimi ka qenë i pamëshirshëm ndaj kryeministrit, ish kryeministrit do thosha, Rishi Sunak dhe Partisë Konservatore. Po. Rezultati po. Vërtet, avokat, votimi ishte dërmues, rezultate ishin dërmuese për konservatorët, po ndo duhet të pyesja këtu, ju i numrua cilët ishin kryeministrat e fundit prodhuar nga Partia Konservatore, nga Boris Johnson te Liz Truss te Rishi Sunak, për të ndalur te ky i fundit, gabimi po themi ishte i gjithë konservatorëve, apo paktën për këtë 2 vjeçarin e fundit përgjegjësia bie mbi kryeministrin Rishi Sunak? Faktikisht, përgjësia kryesore BNB Rishi Sunak si kryeministri i fundit, i cili u vendos aty, unë do thosha thjesht për si mish për top, sepse partia konservatore shieshe që ishte drejt fundit, por Rishi Sunak mori një përgjësi që ishte shumë e vështirë, dhe situata e katastrofale në të cilën Liz Truss kishte futur Britanin, i dha mundësin eksponenteve ekstrem të djathtë brenda partisë konservatore që të ndjekin agjendat e tyre, dhe gjatë sundimit 2 vjeçar të tij si kryeministër ka pas një luftë të
të të mërshme brenda dhujit, brenda partijës konservatore, ku çdo ministër apo grupim brenda partijës konservatore ka pasur agjendën e vetë dhe një farë mënyre qeveria ti është marrë penga element ekstremist të djathë, të cilën e kemi parë rëndom, sidomos në situatën me qytetarë shqiptarë që kanë ardhur në Britani dy vitet e fundit dhe deklarata të jetë papërgjithshme të politikanëve britanik të qeverisë së Rishi Sunak. Po, do të pyes vetëm pas pak se çfarë do të ndodhi me shqiptarët që janë në Britaninë e Madhe. Do doja që ndronim tani pak tek ajo se çfarë pret Britaninë e Madhe në të ardhmen, nisur edhe nga deklarata e parë që ka bërë kryeministri i ri i vendit Keir Starmer. Ai ka premtuar se do të bëjë ndryshime të mëdha. Për çfarë bëhet fjalë? Faktikisht, Britania po përjeton një situatë stagnacioni të madh ekonomik, një pakënaqësi mbar popullore të qytetarëve me qeverinë që sapo lën pas ditën e sotme dhe kjo reflektohet qartë në rezultatin e zgjedhjeve. Qytetarët shprehin një pakënaqësi të jashtëzakonshme ndaj qeverisë që ishte në pushtet dhe nuk është se kishin një dashuri të jashtëzakonshme për qeverinë që erdhi sot në pushtet. Gjithatë, Partia Laboriste ka ardhur një program të qartë. Partia Laboriste dhe kryeministri i ri Sir Keir Starmer e gjen vendin një situatë shumë të vështirë dhe do të duhet të ndërmarrë reforma drastike, sidomos për të rikthyer besimin e qytetarëve tek politikanët dhe qeverisja dhe për të kthyer Britaninë në skenën ndërkombëtare pas dështimit spektakolar 8-vjeçar me Brexit. Qytetarët britanik faktikisht presin nga qeveria britanike dhe programi i kryeministrit Keir Starmer një përmirësim të standardeve jetesës, një përmirësim të nivelit të ekonomisë në vend dhe padyshim një nga aspektet kryesore është ajo e emigracionit, përballimi i fluksit të madh të emigrantëve që vinë në Britani dhe jo vetëm, por edhe përballimi ose ulja e normave të interesit për kredive që për kredit e konsumatorëve të cilët ka shkuar në nivel të frikshëm dhe niveli i jetesës e kostja e jetesës së qytetarëve është rritur shumë. Keir Starmer ka faktikisht politika që i ka përcaktuar qartë në manifestën në programin elektoral të partisë për politikat financiare, politikat fiskale, sidomos për ndihmuar shtresën e mesme dhe të varfër në të qytetarëve britanik dhe padyshim që do marrë kohë të paktën 2 vjet që të kemi një përmirësim të dukshëm të situatës ekonomike në Britani. Sipas jush, çfarë pritet ndryshoj për emigrantët shqiptar në Britani? Gjatë fushatës elektorale kishim dy programe diametrikisht të kundërt. Rishi Sunak, përsa i përket emigracionit, i ka mësuar gjithmonë flamurit që ata si parti kishin përsa e përket dërgimit të emigrantëve të palishëm drejt shtetit Afrikano Lindor të Ruandës. Dhe vazhdimisht, Rishi Sunak ka thënë që votoni mua, votoni për të dërguar emigrantat me aviona në Ruanda. Kurse po ashtu ka thënë që votoni mua dhe votoni që Britania të largohet nga konventa evropiane për të drejtat e njeriut dhe nga që janë shtetë sovran të mos respektoj konventat evropiane. Në kontrast me këte, qeveria që ka marrë bekimin nga Brexit Charles sot e Keir Starmer, ka premtuar që të djetë një qeveri që do respektoj të gjitha konventa ndërkombëtare, do të kthehet në skenën politike ndërkombëtare dhe padyshim brenda Britanisë do të respektoj të gjitha rregullat, liritë dhe drejtat themelore të çdo individi, përfshi edhe migrantëve në çfarë të forme që vinë në Britani. Pra, nuk do të zbatoj planin e Ruandës dhe në mbledhjen e parë qeveria britanike do të anulloj këtë program të tmerrshëm dhe antinjerëzor që kishte qeveria sapo lan pas. Faktikisht, Partia Laboriste dhe kryeministri Keir Starmer faktikisht e kanë bërë qartë se do të bëjnë një luftë të pamëshirë dhe pa kompromis ndaj trafikantëve që organizojnë tregtinë të mërshme të qenëve njerëzore me gomone nga Franca drejt Britanisë dhe do të dashpërsoj dënimin e këtyre trafikantëve në burgim të përjetshëm dhe duke njësuar këtë lloj krimi me veprat e terroriste dhe dënimin sikur të kenë qenë terrorist. Avokat, faleminderit për kohën. Faleminderit edhe juve.